Dy perla kuqezi, dy gola për thyrë e kuksin dhe për festuar si gjithnjë në mënyrë unike. Motivi këtëherë ndryshon, pasi festa po mesazh është i qartë, legu letër. Flamurtari feston një ditë përpara premtimit të administratorit Idrizi, i cili theksohet se këtë të hënë do të shpërndajnë rrogat. Mbasi ky ishte një motiv ekstra për dhuruar një tjetër paraqitje fantastike. Më saktë një rezultat fantastik, pasi fitora 1-2 në transfert kundër Kuksit ka gjithnjë një shije të veçantë. Ekipi Ilirdaja zgjohet pikërisht në momentin më përcaktues të sezonit. Tre fitore në tre ndeshje të fundit kanë bërë që Kuqezin të blyntojnë vendin e tretë. Jo vetëm kaq, por tashmë ushtron presion nga pranë Kuksit. Diferenca është vetëm një pikë. Ajo që ka bërë flamurtare këtë sezon është një model frymëzimi. 8 muaj pa u paguar dhe me një ekip thuajse të shpërbër pas mërkatës e janarit. E thjesht në këto nivele është diçka që nuk ndodh shpesh në futbollin shqiptar. Ilirdaja besoi deri në fund. Tashmë është momenti i duhur për të shpërblyer këtë ekip, të paktën të marrin atë që i takon. Kuksi lan sërish duart me titullin. Ajo fitore kundër Laçit ishte thjesht një mirazh. Jo vetëm që nuk arrijnë të zvogëlonin diferencën me Partizanin, por tashmë e shohin 12 katë larg. Në një sfidë ku Kuksi ishte dominues në çdo aspekt, ku për 30 minuta zhvilloi një person asfiksues në zonën e Koliqit. Ai që bëri diferencën ishte një Xhevahir Sisukaj. Sërmuesi Shkodran shtriu Tuthulin në minutën e 39, duke kaluar flamurtarin në avantazh. E njëta muzikë dhe në pjesën e dytë, Kuksi ka kontrol në lojës, por ekipi i Arenës Gjokës çahet pikërisht në zemër të mbrojtjes. Në minutën e 49, ai që bën fenomenin në zonë ishte Musta. Verlindohet u rikthyen në lojë në minutën e 69 me një aksion model. Fasil shkurta e Shërbeu në zonë për Reginaldo, i cili ngushtoi diferencat në 2-1. Një gol që vetëm Shërbeu për suspans në minutat e mbetura, pasi Azen nuk ndryshoi deri në fund. Kuksi bie sërish.